Vetëm 60 minuta në ndajnë nga byllja përfundimtare e këti procesi i cili ka zgjatur për plot 3 dite, 3 seansa, po gjithashtu i nisur fillimish më 18 janar 2022, i shtyrë për disa kohë edhe për shkak të Covidit. Prej nisjes sot në ora 10:00, seansa gjysore ka filluar me një kërkesë procedurale administrative të juristëve të presidentit. Ka qenë zoti Bledar Dervisha i cili ka kërkuar që në sallë të ketë pranishëm si një mjet pune edhe një laptop, pasi si pas ti do të dëshmonte prova e fakte që lidhe me procesin. I ka dhënë mundësi gjykata kushtetuese ta ketë këtë laptop dhe prej aty ai ka vënë si video dhe audio tre sinkrone të kryeministrit Edi Rama për gjatë fushatës elektorale, ku si pas ti ishin cilësimet ndaj kreut të shtetit, pra presidentit si kryet deputeti, po ashtu edhe patronazhistët e din gjithë bindjen tuaj dhe patronazhistëve i merrni të keqen. Këto kanë qënë tre deklaratat e plejuara në salën gjysore të dëgjuara dhe nga gjyqtarët. Ndërsa nga në tjetër, përgjigje së 72 pyetjeve, presidenca ka zjedhur një form krejt tjetër, edhe nëse sot ajo kishte rastin ti lexonte ato për pare gjykatës, ka zjedhur ti përgjigjet me shkrim. E ka pyetur disa herë kryetarja e trupës gjykuese zonja Vitore Tusha në cilësinë e kryetares së gjykatës, pasi relatori zoti përparim Kalo në këtë proces, nëse i qëndron këtij versioni deri në fund dhe nëse po të shkruaj në proces verbal pos për të mos u pretenduar si një shkelje procedurale në hapat të tjera. I qëndrojmë, ka thënë zoti Dervishaj, dhe të gjitha përgjigjet e pyetjeve i keni me shkrim, nuk kemi asgjë çfarë kemi lënë pa përgjigje. Nga ana tjetër ka vazhduar më pas edhe me pyetje përgjigje, është bërë debat gjyqësor sërish dhe pse kjo seancë do të ishte për përgjigjet. Ka pasur sërish pyetje në lidhje me një urdhër të kreut të Kuvendit për rendin e ditës. Presidenca pretendon se teksa ende ishte duke u shqyrtuar Komisioni Hetimor dhe nuk kishte një raport final për ta kaluar më pas parlamentit për votim, dhe pse s'kishte përfunduar Komisioni Hetimor, parlamenti kishte ndërtuar nëpërmjet kryetarit të Kuvendit një urdhër pune i cili mban një herë datën 5 maj 2021 dhe një herë datën 6 maj 2021. Nga ana tjetër është përgjigjur si juristi i parlamentit, po ashtu edhe zonja Klotilda Ferati Bushka, por edhe vet zoti Tauland Balla i cili është shprehur se këto janë veprime të brëndshme të parlamentit për çdo kërkesë e cila vjen në kuvend edhe për komision hetimor miratohet me konsensusin e palëve dhe sipas tij është përfshirë dhe opozita asaj kohe. Gjithsesi ka ndërhyer edhe zonja Marsida Xhaferllari, e cila ka ripyetur nëse është data 5 apo 6 mbetet për të parë nëse do të ndalet gjykata pikërisht në këto ndryshim datash, por juristi presidencës zoti Bledar Dervisha thotë se kjo shkresë, edhe pse parlamenti thot i përket datës 6 maj 2021, vet sekretari i përgjithshëm i parlamentit deklaron në përgjigje të presidentit se urdhri i ngritur nga kryetari i kuvendit ka datën 5 maj. Nuk ndryshon vetëm në data shprehet presidenca, por edhe në përmbajtje, dhe kjo është një emergjencë që tregon se kuvendi ka manipuluar provat duke sjellë përgjigje të një shkrese me dy data të ndryshme. Mbetet për të parë se si do ta vlerësojë gjykata këtë kërkesë. Për sa i përket konkluzione përfundimtare, ato do të jenë pas 60 minutash, pasi presidenca ka kërkuar një orë kohë për të përgatitur konkluzione përfundimtare. Nga ana tjetër, parlamenti është shprehur se ne jemi të gatshëm në këtë moment. Gjithsesi, ka qenë kryetaria e trupit të gjykuese zonja Vitore Tusha, e cila është shprehur gjykata merr një orë pushim, por jo pushim për të ndërprer procesin, por për të dhënë kohë presidencës të përgatisë konkluzione përfundimtare dhe me paraqitje dhe konkluzione përfundimtare të cilat me sa duket do të jenë. Parlamenti i qëndron kërkesës për miratimin e vendimit numër 55/2021 për shkarkimin e presidentit të Republikës nga detyra e zotit Ilir Meta dhe juristit e presidencës rrëzimin e kësaj kërkese si në shkelje kushtetuese. Më pas gjykata kushtetuese pritet të tërhiqet për një vendimarrje e cila i ka të gjitha mundësitë, edhe të jepet sot, por edhe të shtyhet duke respektuar e konsumuar afatin ligjor për ta dhënë atë brenda 3 ditëve, duke publikuar më pas në faqen zyrtare të gjykatës kushtetuese.